Shikuar, selam aleikum. Takohemi edhe sot siç do javë në emisionin e përjavshëm kushtuar kalendarit islam. Do të flasim sot për vazhdimsinë e ngjarjeve në muajin e tretë kalendarit henor, në muajin Rabiul Ewel. Çfarë ka ndodhur në këtë muaj, cilat janë ngjarjet më të rëndësishme dhe çfarë përfitojmë nga këtë ngjarje? Do të na shoqëroj edhe sot hoxha i nderuar Mustafa Taniqi. Selam aleikum, hoxh, mirë se vini. Aleikum selam, rahmetullah, mirë se u gjetëm. Hoxh, pasi në emisionin e kaluar folëm mbi rëndësinë e këtij muaji, rolin që ka këtë muaj në kalendarin islam, le të bëjmë një kronologji të historikut të ngjarjeve, çfarë ka ndodhur konkretisht, edhe pse ne përmendëm disa ngjarje kryesore, po të kemi një kronologji me cilë pasaj të kemi mundësi të ndalemi te kursit të ngjarjeve. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala khatemi l-anbiya'i wal mursalin, Muhammed ibn Abdillahi l-amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Të gjitha falëndrimet dhe adhurimet tona janë vetëm për Allahun Xhelle Xhelalu. Salavatet i dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sidomos në këtë muaj në të cilin gjendemi, muaj në cilin lindi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po jo vetëm sepse lindi, por dhe muaj i ngjeshur dhe i ngarkuar me ngjarjet historike në jetën profetike. Paqja shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Faktikisht, kemi përmendur edhe më parë që muaji Rabiul Awwal është nga muajt, ndoshta muaji më i ngarkuar me ngjarje dhe ndodhit historike të jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fillimisht lindi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe përfundoi hijreti. Përfundoi hijreti sepse domethënë hijreti kishte filluar në muajin Safar, muajin e kaluar, muajin e dytë e kalendarit hënor dhe u përmbush, domethënë e gjithë çka lidhet me hijretin nga ana domethënë praktike, pikërisht në muajin Rabiul Awwal me 12 të muajit Rabiul Awwal arrin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Pra, emigrimi muslimanëve nga Mekka në Medinë konsiderohet i mbyllur si proces në muajin Rabiul Awwal. Mund të themi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sepse muslimanët kanë bërë emigrim më parë dhe shumica e tyre kishin mbërritur në Medinë në muajin Safar. Disa prej tyre ndoshta në fillimin e muajit Rabiul Awwal, ama pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte ai që e filloi në muajin Safar dhe përfundoi me 12 të muajit Rabiul Awwal. Po mbas profetit pati të tjerë që erdhën për të fundit ka pas më vonë do të thonë ata të cilët kanë pranuar Islamin. Por çka ishin musliman në atë kohë, atëherë që të gjithë kanë ikur para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe në fund fare mbeti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me Ebu Bekrin dhe Aliun. Edhe këto pastaj shkuan, Aliu ka ardhur më vonë, ndërsa Muhamedi sallallahu alajhi wasallam bashkë me Ebu Bekrin është pikërisht kjo ngjarja e Hijrit nga muaji Safar në muajin Rabiul Awwal. Kemi po ashtu disa ekspedita ushtarake, kemi disa ndodhje të ndryshme. Interesante është, domethënë, interesante si kronologji ngjarjes, nëse është interesante për nga vetë ngjarja, sepse nuk është ngjarje aq e mirë, aq e bukur, ku në vitin e 4 të Hijretit Benu Nadir, quhet një prej fisëve hebreje, i bën atentat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për ta eliminuar fizikisht. Derisa më vonë pastaj lind ajo armiqësia mes muslimanëve dhe domethënë dhe hebrejve, derisa bëhet dhe një luftë me fjal që dëbohen hebrejnë domethënë nga lagjet e tyre, nga vendet e tyre. Pse? Sepse donin të bënin atentat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dështoi domethënë atentatin e tyre. Po ashtu në të njëjtin muaj, në të njëjtin vit, në të njëjtin muaj, në të njëjtin vit, në 4 sipas në vitin 4 sipas Hijretit, Benu Ghatafanet, një fis tjetër arab, tash jo hebrej, po arab domethënë, morën përsipër të sulmonin Medinën. Përveç sulmit të tyre domethënë, atje tuti kishte edhe përgatitje me fjalë për probleme të tjera të tilla. Kanë më vonë kanë ndodhur disa ekspedita ushtarake. Po ashtu kemi delegacione të ndryshme që kanë ardhur tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për të pranuar Islamin. Ka qenë ngjeshur dhe nga ana politike se çfarë do bëhet me këtë fis, çfarë do bëhet me këtë fis, si do përgatitet kjo ekspedit ushtarake për atje. Disa prej fisëve donin ta mësynin Medinën, prej tyre Benu Qatafanet, por edhe të tjerë ishin bërë, domethënë, gati gjatë gjithë jetës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka ndodhur plot ngjarje të tilla, por edhe në këtë muaj është tepër i ngarkuar dhe i ngjeshur me ngjarje të tilla. Dhe së fundi fare vdiq pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pikërisht në muajin Rabiul Awwal me datë 12
muajit Rabiul Awal, ditën e hënë. Nëse do të bëjmë një fjalë nga ngjarjet më kryesore faktikisht, mund ta përmbledhim në dy fjalë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam lindi në ditën e hënë të muajit me 12 të muajit Rabiul Awal. Mbëriti në Medinë ditën e Xumah me 12 të muajit Rabiul Awal dhe vdiq po në ditën e hënë me 12 të muajit Rabiul Awal. Pra ky muaj dhe kjo datë bashkon gëzimin dhe hidhërimin e muslimanëve sepse ju kujton lindjen e të dashurit zemrës së tyre Muhamedit alayhis salam, po ju kujton dhe ndarjen. Për të kësaj është rëndësishme të theksojmë se është vërtet nga ana kronologjike, domethën shënohet lindja dhe vdekja, gëzimi dhe hidhërimi, nga zëllimi dhe fatkesia në të njëjtën kohë. Por siç e përmendëm në emisionin e kaluar, ai nuk lindi kot dhe nuk vdiq kot. Kishte një urtësi Allahu xhelaluhu për të mbërmbushur një mision hynor dhe kemi një hijret këtu në mes. Është e çuditshme në të njëjtin muaj, në të njëjtën datë, mes lindjes dhe vdekjes së tij, çka do thotë se muslimanët duhet të fokusohen në studimin e jetës profetike, në nxjerrjen e përfitimeve, në nxjerrjen e urtësive, e nxjerrjen mënyrën e teknikave të menaxhimeve të situatave të ndryshme që ne të praktikojmë në jetën tonë. Nëse bëjmë këtë, atëherë kjo është ndjekje e vërtet, pasimi i vërtet i figurës së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe rrugës që ai vetë skisoi dhe rrugës që ai vetë la. Interesant është thosh që tre momente më të rëndësishme janë në të njëjtin muaj dhe të njëjtin ditë dhe ajo çka po kuptoj për ju është që ne duhet të fokusohemi tek jeta e profetit, veçanërisht rol të rëndësishëm ka momenti i hijretit, ndan dy periudha, mbylljen e një epoke dhe fillimin e një epoke tjetër. Duke fokusuar tek kjo ngjarje, a kemi ndonjë histori ose a ka ndonjë sekret brenda kësaj ngjarje që shtrye, pra a ka ndonjë urtësi apo ndonjë sekret që kjo ngjarje shtrihet në dy muaj, në muajin Safer dhe në atë Rabiul Awal? Po ta shikosh në pamje të parë, është më së normale që një punë madhore të fillojë në një muaj dhe të përfundojë në një muaj tjetër. Por po të shikohet urtësia dhe analiza e në detaje e veprimeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, vërtet ka urtësi dhe vërtet ka përfitime, ka mësime, ka mesazhe që ne duhet i marrim. Mesazhi më kryesor është se nuk gjehet gjithmonë zgjidhja për 24 orë. Apo ndoshta edhe mund të gjehet për 24 orë, apo më vjen sa të mbyllësh dhe të hapësh syt. Që do të thotë 13 vjet në Mekë, pejgamberi alayhi salatu selam hoq nga mundimet nga më të ndryshmet. Ai dhe sahabët e tij, ai dhe shokët e vet. Domethën 13 vjet nuk janë pa ku njeriu vetëm të ketë fatkesi, vetëm të ketë probleme, mos e i flej një natë rahat, mos e ketë domethën një jetë të mirëfillt, një jetë të qetë, një jetë të sigurt, një jetë të garantuar e kështu me radhë. Atëherë nuk e ka pas këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mirpo ne dimë shumë mirë që Allahu i madhërisëm në Kur'an na ka përmendur në plot vende domethën dhe na jep mesazhin që pas vështirësimit vjen lehtësimi. Dhe njeriu muslimani besimtari duhet duroj se bashkë me durimin do të vijë zgjidhja. Atëherë, kur ti mendon se ke vuajtur shumë, i bën që zgjidhja të jetë siç i thot populli tak fak. Pra, domethënë ashtu më një herë, jo. Edhe çështja e zgjidhjes është domethënë proces dhe procesi nuk bëhet me një fjalë sa hap dhe mbyll syt. Por procesi do thotë që përfiton mesazhe të ndryshme nga ky lloj veprimi brenda këtij procesi. Triumfet e mëdha duan kohën e vet dhe duan kohën e vet sepse kemi durim të presim ato. Po, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk po bëhet fjalë që po blen domethënë një orendish shtëpi dhe vendosen shtëpi dhe mbaroj çështja. Po bëhet fjalë për formimin e një sistemi, po bëhet fjalë për rregullimin e disa njerëzve, jo disa njerëzve, por për domethën për reformimin ose programin dhe grafikun e reformimit të mbar njerëzimit. Dhe e curia historisë botërore fillon pikërisht me Hijretin. Dhe kur muslimanët u bën shtet, kur muslimanët u bën vetvetja, kur muslimanët përfaqësonin, kur muslimanët bën davet, kur muslimanët dolën jashtë gadishullit, kjo fillon pikërisht me Hijretin. Po mos ishte Hijreti, muslimanët do ishin të përsekutuar jetë e mot gjithmonë në Mekë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk kërkonte këtë jetë, kërkonte një jetë tjetër, një jetë të pavarur, një jetë të qetë, një jetë të paqshme, një jetë të lirë, një jetë që të ketë mundësi derisa ne të kemi dërguar ty Muhammed wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nuk të kemi dërguar për gjë tjetër, por vetëm se mëshirë për mbar njerëzimin. Nëse do ishe përsekutuar në Mekë, atëherë çfarë mëshire do të ishte për njerëzimin mbar? Patjetër do ndodhej hijreti dhe nëpërmjet hijretit pasaj fillonte një sistem i ri, një jetë e re, një epokë e re. Atëherë çfarë ndodh? Që të fillojnë në muajin Safar dhe të përfundojnë në muajin
Rëbiul Awal, së paku do të kesh 15 deri në 20 ditë. 15 deri në 20 ditë edhe kalimi nga një vend në një vend tjetër, edhe kjo quhet proces. Nuk bëhet domethënë ashtu me një herë që muslimanët marrin urtësin këtu tani, urtësin e marrjes së shkaqeve. Çfarë do të thotë shkaqeve? Mund vinte Xhibrili alayhi salam, siç e ngriti Muhamedit sallallahu alaihi wasalam në natën e Isra's dhe Mirajit, e ngriti nga toka në qiell, domethënë duke përshkuar hapësirat qiellore që nuk mund të maten dot nga njerëzit. Atëherë nuk e merrte dot Muhamedit sallallahu nga Mekka në Medinë, por mund të merrte ashtu me një herë pa e ndjekur kalorësit e Qurayshve, pa e domethënë pa pasur frikë prej tyre. Ebu Bekri po ashtu me fjalë nuk ishte pse ta ndihmonte sepse ishte një ndim hynore me nëpërmjet Gjibrilit alayhi salam e kështu me radhë. Ja, Allahu i madhërisëm nuk çoi Gjibrilin, por çoi vetë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të lëvizte ai vetë që për të gjitha ngjarjet që do të vinë më vonë, nëse njeriu muslimani besimtari donte gjej zgjidhje, zgjidhja nuk vjen ashtu me një herë. Kur nuk erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të na vi as ne. Kur ai vuajti do të vuajmë dhe ne. Kur ai përjetoi do të përjetojmë dhe ne. Kur ai duroi do të durojmë dhe ne. Kur ai pastaj domethënë e shikonte që do të vi zgjidhja, por duhet një durim në pritje dhe ky pritje është proces, edhe ne duhet durojmë dhe të presim brenda këtij procesi në hallë dhe probleme dhe sikletë që do të hasim ne dhe do të përballim me to në jetën tonë besimtare. Përndryshe, si do të sprovohet besimtari? Përndryshe, si do të sprovohet muslimani? Atëherë do të marrim shkaqet, do të marrim sebebet. Po cilat janë ato shkaqe dhe cilat janë ato sebebe? Atëherë Muhamedi sallallahu alejhi wasalam i fillimisht i mbështet Zotit. Ishte i sinqert me Zotin e tij për këtë veprim duke lënë pasuritë në Mekë, shtëpitë dhe toka dhe gjithçka që kishte atje për të shkuar në jetë tjetër, domethënë në Medinë. Kjo është sinqeritet me Zotin. Pastaj nëse ti mbështetesh dhe je sinqert me Allahun xhelel xhelalu, Zoti do ndihmoj. Andaj dhe edhe pse doli fshehurazi, e ndihmoj që mos ta kapnin, e ndihmoj që mos ta arrinin. Po ashtu gjatë rrugës u fut në shpellë dhe e përmendën domethënë që ata erdhën sipër shpellës, të vendosur aty shikonin atje tej se mos kanë kaluar këtu apo jo, dhe Zoti ja qorroi syt dhe vëmendjen u ahutoi atyre, domethënë mendin dhe vëmendjen e tyre që mos shikonin poshtë. Po të shikonin poshtë, do të shikonin domethënë Ebu Bekrin bashkë me Muhamedit sallallahu alejhi wasallam. Pra ato bën këto shkaqe dhe Zoti i ndihmoi. Mirë, po këto shkaqe dhe këto ndodhi vijnë domethënë me një përjetim. Përjetimi është mi fjalë frika, përjetimi është sikleti, përjetimi është halli, çfarë do bëhet me ne? Dhe i thot Ebu Bekri pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ja Rasulullah, na arritën, ja Rasulullah, erdhën. Atëherë Muhamedi sallallahu alejhi wasallam, domethënë i bindur dhe i mbështetur me i sinqert dhe besnik me Allahun, me Zotin që i krijoi, i thot marre ju ke bithneni Allahu thalithuhuma. O Ebu Bekër, për çfarë mendimi ke ti për dy njerëz? Ku me ata është vetë Allahu, i treti tyre pra është Allahu, që do të thotë, le të vinë 50 herëkëtar apo kalorës, le të vinë 100, le të vinë 1000, nëse Zoti është me ne, nuk ka lidhje më domethënë çështja e numrit. Nuk ka lidhje më e përsia numerike. Kjo ishte këshilla e profetit e selam, po duke sikur për Ebu Bekrin që ne nuk kemi profetë dhe themi se ndoshta i ngjem pak më shumë Ebu Bekrit, është normale që gjatë dilemës të kemi dhe frikë ndonjëherë të kemi. Frika është normale. Tension të kemi. Po, tensioni dhe frika dhe sikleti në të njëjtën kohë dhe dalja e djersëve në të njëjtën kohë është pjesë normale. Por si e menaxhon besimtari këtë situatë kur ne nuk e kemi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam afër? Pra, kur i dha Muhamedi alayhi salam përgjigjen e Ebu Bekrit, ishte një përgjigje ngrohtëse. Pse? Muhamedi sallallahu alajhi wasallam nuk fliste nga vetja vet. Dinte që fliste nëpërmjet Zotit. Pra Allahu xhelel xhelalu i kishte çuar mesazh që nëpërmjet të hijretit bëhet për ngadhënimin e Islamit, që do të thotë ty ata nuk do të arrin te ty. Nuk do të kapin ty, nuk do të bëjnë dëm. E mori vesh këtë mesazh. Por ne sot nuk e kemi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam afër. Nëse ndjekim të njëjtën rrugë, nëse i mbështetemi Zotit ashtu si mbështet ai, nëse jemi të sinqert në veprimet tona, dhe ne do ta ndihmoj Allahu i madhërisëm. Dhe mos prezenca e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në shpellë me ne në një problem që mund të kesh për shembull në shpellë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, atko sot simbolizon ngushticat e jetës. Në ngushticat e jetës sot ne si besimtar, nëse do të ketë diçka të tillë, çfarë ndodh në Muhamedit sallallahu alajhi wasallam nuk është prezant. Atëherë kush është prezent, është prezenc forca Allahut xhele xhelalu, ne i lutemi Zotit, o Zot na ndihmo, o Zot na gjej zgjidhje, o Zot na largo problemet, o Zot na largo njerëzit e këqij, e kështu me radhë, dhe e të gjitha këto pastaj janë urtësi që besimtari i përfiton, i merr, domethënë fillon të jetoj, të praktikoj ato gjëra dhe pastaj do të shikoj ai vetë se megjithmend Zoti ka për ta ndihmuar dhe këtë besimtar në jetën e tij. Ndërkohë, për të kuptuar Hoxh, po themi formën ose fazën e emigrimit, a ka qenë ai një emigrim normal, sepse sot njerëzit emigrojnë normalisht
nga një vend tek një tjetër dhe nuk është se këtë e kanë si pasojë një presioni të madh, por për të kuptuar çfarë presioni kishin muslimanët e Mekës që u desh që të linin vendin e tyre. Kur ata emigruan nga Mekka në Medinë, a morën diçka me vete apo u deshën që të dëbohesh nga vendet e tyre duke mos marr asgjë me vete? Po të shikohet panorama e përgjithshme e mënyrës së emigrimit, nuk është një emigrim domethënë që shiko nuk është një emigrim kushte normale. Kushte normale, pra, zhvendosa për një jetë më të mirë. Nuk është se u mblodhën paria muslimane dhe thotë, shiko, ju doni të adhuroni Zotin të vetëm, po adhurojeni. Ne duam të adhurojmë idhujt, që janë shumë zota. Atëre largoni prej nesh dhe jini të lirë. Ata nuk i lini të largoheshin, që do thotë kanë dalur shumica e tyre fshehurazi përveç Omerit. Për dy arsye kryesore. Omeri ishte, domethënë, Omeri ishte trim guximtar, por nuk është çështje se një person mund të hakërrejë për shembull se mund të tregonte forcën e tij në fjalë të gjithë qytetit. Jo, Ebu Xehli ishte daja Omerit. Dhe Ebu Xehli nuk kishte se si nipin e tij me fjalë ta domethënë ta mbyste, ta vrisë, kështu më radh janë ato klanet fisnore që quhen, që shiko, edhe pse u bë musliman me fjalë, lerni, janë këto gjëra ashtu tamam si puna e jetës së shqiptarëve. Njësoj, domethënë, dhe shqiptarët kështu funksionojnë. Pra nuk është puna se Omeri domethënë triumfoi Islamin me këtë gest, me këtë veprim. Ai tregoi që kush unë jam i lirë, shkoj me fjalë, kush don që mos ta ketë më nëna e vet, me fjalë të më ndjek. Nuk i drejtohet Ebu Xehlit, i drejtohet të tjerëve. Atëherë njerëzit thonë kur nuk e ndjek Ebu Xehli, me fjalë i afërmi i tij, atë pse do ta ndjekim neve Omerin e kështu më rallë. Pra janë raste të rralla ata musliman që janë shfaqur kështu. Të gjithë të tjerët pastaj kanë. Të gjithë të tjerët kanë ikur fshehërazi. Dhe duke qenë se kanë ikur fshehërazi, kjo quhet emigrim në formën e dëbimit dhe jo emigrim në formën e qefit. Emigrim në formën e dëbimit do të thotë që ti mund të marrësh diçka momentale dhe të ikësh, për ndryshe nuk mundesh dot mi femi lajmëruar të tjerët që me kënd datë un do dal edhe karvani do të më shoqëroj më mrapa. Nuk të lënte kush natkoh. Nëse don të ikësh, po, mund të ikësh, ama do kesh probleme, nuk je i sigurt për jetën tënde, nuk ke garanci për jetën tënde, nuk bëhet fjalë për pasurinë tënde. Këtë panoramë na jep Zoti në Kur'an, i cili thot lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Thot, dhe ja fukarent e muhajirëve të cilët u nëzorën ose u dëbuan nga shtëpijat e tyre edhe pasuria e tyre. Pra, kryesisht, ata nuk kanë marrë gjë nga shtëpijat e veta dhe as nga pasurit e tyre. Do shta dhe ushimin e rrugës? Pa tjetër, nuk ka siguruar mund të këtë marrë diçka me vete, ashtu që, ndë më thonë, ky kurteci shpet, normal, gjërat të vogla me fel, ecën bashkë me to, ama të marri me fel kafshat, të marri baktit, të marri devet, të marri me fel gjërat me fel erënda që mund të ketë brenda shtëpis, normal, jo si jeta e sotme, po kam pas dhe ato të vetat, e kështu më rral, apo të marri tokat dhe arat, nuk merën, nëse ka pasu ndë një lek me vete, po, mund të marri sepse janë, pa, me fel, ari dhe argjendi, për shembull, atyre nuk kanë qenë letër që është e lehtë, për shembull, ari dhe argjendi dhe ajo peshonte. E ke parasysh, pra kanë marrë diçka momentale nëse kanë pasur, sepse thotë lil fuqara il muhajirin, fukarein të muhajirve. E shumica atyre kanë qenë fukarein, po edhe pse fukarein mi fjalë diçka kanë pasur. Fundi kanë pasur shtëpinë, nëse kanë pasur diçka nga pasuria, thotë ukhriju min diyarihim wa amwalihim. U dëbuan, u nxorën, shkoni, e ke parasysh, nga shtëpiat dhe pasuria e tyre, pra morën sa kishin mundësi. Lil fuqara al muhajirin alladhi khuruju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, dhe qëllimi i tyre ishte të fitonin kënaqësinë dhe mirësinë Allahut xhelal. Pra do të sahab se kishin as si dilem çfarë problem. Po shiko, nëse ato që ishte plot, ja dha Zoti, mendimi ishte i besimi ishte i qartë. Do të shkonin në një jetë që po Zoti do t'i jepte. Këtë besim ose këtë mbështetje kaq të fortë nuk e kanë të gjithë njerëzit. Dhe ajo ndodhi kur shkuan në Medinë pasanikët e sahabëve u bën sërish pasanik. Abdulrahman ibn Aufi, Uthmani, Ebu Bekri e kështu me radhë. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, pse e gjithë kjo? Pra ato donin kënaqësinë e Zotit, mirësinë Allahu xhela. Ky është qëllimi i tyre. Wa yansuruna Allaha wa rasulahu, sepse qëllimi final i tyre, synimi ishte që të ndihmonin Allahun dhe të dërguarin e tij. Allahu nuk ka se çfarë të ndihmojnë ata, por bëhet fjalë për fenë e Zotit. Pra ndihmuan fenë e Zotit dhe të dërguarin e Zotit, që ishte Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ulaika humu sadiqun. Këta janë të sinqertët. Këta janë besnikët, e përfundon ajeti kuranor. Që do të thotë, ju do të na konfiskoni shtëpinë.
do të na konfiskoni pasuritë, do të na konfiskoni arët dhe tokat. Atëherë merrini se kjo është dynja, bëni çfarë doni me ta, ne do shkojmë në Medine, çka përfaqëson me një fjalë emigrimin, kalimin nga një vend në një vend tjetër për hir të Allahut xhelel xhelalu. Nëse Zoti na ka pasuruar atje, do na japi pasuritë këtu. Nëse na ka furnizuar këtu, do na furnizojë edhe atje. Pra në Medine, kjo ishte panorama e sahabëve, të cilët nuk kishin mundësi të merrnin gjithçka me vete, por shpëtonin fillimisht kokat e tyre, domethënë qenin e tyre, pastaj të fillonin një jetë nga fillimi. Mirë, ne do bëjmë një shkputje të shkurtër për shkak të minutazhit dhe do të vazhdojmë me këtë ngjarje mjaft e rëndësishme dhe të bukur gjithashtu, par nga ky këndvështrim se si ata kanë sakrifikuar dhe hap pas hapi kanë gjetur mbështetjen e Zotit, do vazhdojmë ta kuptojmë disi më gjerë në pjesën e dytë të emisionit. Dorë miq, mos u shkëputni nga ekrani jon, do të vazhdojmë në pjesën e dytë mbas disa momentesh. Themi sot ndërmjet miq për të vijuar bisedën me Hoxhën e nderuar Mustafa Tërniqi rreth një ngjarje e cila ndoshta mund të konsiderohet dhe më e rëndësishme rreth Hijretit. Hijreti i cili është finalizuar në muajin Rabiul Ewel, muajin në cilin ndodhemi. Hoxh, ju folët për fazën kur ata u dëbuan nga shtëpitë e tyre. Po le të kalojmë pak në momentin si u pritën në Medinë, sepse ndoshta sakrifici ishte edhe për vëllezërit e tyre në Medinë që të prisin jo vetëm një mysafir, jo dy, por se ndoshta një popull të tërë. Si u pritën dhe si ishte panorama e pritjes së këtyre besimtarëve, veçanërisht kur mbriti pejgamberi e selam. Nëse do flitet për sahabët në përgjithësi, ato domethënë sapo kaluan nga Mekka në Medinë, për momentin janë pritur domethënë si ku pritet një refugjat domethënë, apo refugjat i një dimensioni tjetër, apo bëhet fjalë për një vëlla, të cilën ti e konsideron vëlla, edhe pse akoma s'e ke parë me sy. Ashtu grupe, turma, domethënë duke arritur domethënë në Medinë, ky zuri vën në një shtëpi, ky zuri në një shtëpi derisa të vinte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Por në pritjen e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam ajo është panorama më interesante, sepse kureshtar për të parë mbërritjen, për të parë fillimisht fytyrën e tij, pamjen e tij, mënyrën se si ecte, mënyrën se si folte, mënyrën se si vepronte, si lëviste, domethënë, nuk ishin vetëm muslimanat. Shumë pak për tyre kishin besuar pa e parë. Pa, e kishin besuar pa e parë. Dhe prisin momentin besuar dhe dashur. Kjo është shumë e rëndësishme. Besuar dhe dashur. Kan bërë një marrëveshje fiset me njëra tjetrën, familjet me njëra tjetrën, do ta presim këtu akoma se kishin parë. Do ta presim këtu akoma se dishin se si ishte konkretisht domethënë dhe ne do ta mbrojmë atë. Pra në edhe, do më thonë, ishë interesante pikër ishë mbërit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Kishin bërë një protokoll të veçantë ata se ku do të apresim, ku do të dalim, apo ishte fjeshur? Kishin bërë apo jo, protokoll, si shë bërët sot me i fjallë, ne nuk themi do të... Po themi se... Dakor, nuk themi do të, por një loj organizimi ka pas. Për shamon, fillimisht, liheshin, do më thonë, ngarkoheshin, disa njerëz të hipnin në majet e palmave sepse shtëpiet asaj kohe kanë qenë për shembull një kat, maksimumi dy kat, nuk kanë qenë domethënë të larta. Atëherë palmat e kalonin këta palmat e gjata. Ata hipnin deri atje sipër që të shikonin atje tej që a ka gjurmë ardhes apo jo, sepse gjithë sahabët kishin mbërritur. Kishin mbetur Muhamedi alayhi salatu wasalam me Ebu Bekrin, domethënë dy veta. Dhe apo vin apo jo, dhe kishte edhe prej tyre të cilët dilnin dhe hipnin nëpër palma domethënë apo në taracet e shtëpijave, në shtëpi, edhe hebrejt ishin kurështar të dinë kush është ky që pretendon se është profet, dhe për të parën herë e kanë parë me fjalë njëri prej hebrejve. Dhe i tha, erdhi ai që ju prisni, pra nuk e presun, ju dhe prisni, erdhi, por kjo është një mesazh tjetër, që Zoti bëri të mundur që ta shikonte fillimisht ardhin e tij një hebrej dhe jo musliman, për përgjegjësinë që kanë të gjithë njerëzit për ta besuar këtë njerëz. Ai është për të gjithë njerëzit dhe jo vetëm për arabët, për të gjithë njerëzit dhe jo vetëm për fisin e tij. Rëndësishme. Në këto moment pastaj se sa tu afronte, këtu fillon organizimi që ju mund ta quani në formë një lloj forme protokolli. Vajzat e vogla dinin dhe këndonin. Dinin dhe këndonin. Nuk ka transmetim të sakt faktikisht që kanë kënduar Tala al-Bedru Alejna. Ajo që është Ilahi e njohur. Por sidoqoftë kanë kënduar diçka tjetër. Dihet transmetimet e saj e kanë pritur me festim. Do të thonë me një madje jo festim, mund ta quajmë një pritje solemne. Pse? Sepse vajzat e vogla shkojnë edhe vinë edhe gëzohen edhe hidhen përpjet, ta quajmë shumë se dhe këndojnë diçka, por pritja solemne ishte se ata u ndan me fjalë në safe, ku do të kalonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe kishin veshur të gjithë burrat rrobe ushtarake.
Është përgatitur siç përgatiten në luftë. Në luftë. Rroba ushtarake, kjo quhet një pritje solemne, zyrtare, domethënë serioze. Për ta pritur Muhamedit sallallahu alajhi wasallam për të dërguar me fjalë seriozitetin dhe mikpritjen që kishin për të, ato zgjodhin me fjalë këtë lloj forme. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fillimisht futet, e ke parasysh ti, futet në Medinë, domethënë, është ajo po futemi në detaje, pastaj nuk ne mëftojm disa emisione. Duhen ortëra për të. Faktikisht, por thjesht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pa mikpritjen dhe dashamirësinë e tyre që o Muhammed do të zesh vend në shtëpia ime. Dikush i të shtëpia ime, dikur edhe është ajo historia, domethënë ngjarja, transmetimi ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e lën devën të lirë të shkojë me fjalë dhe ku të ngulitë devej, aty do zbrisë Muhamedi sallallahu alejhi wasallam. Por cili është mesazhi, pse këta ishin përgatitur ashtu ushtarakisht, nëse mund të themi burat, më sot, burrat për të pritur profetin i cili po vinte paqësisht tek ta. Është vërtet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kërkonte paqë. Edhe për hir të paqes u largu nga Mekka. Mirë, por kur erdhën, ata e pritën, domethënë, në formë ushtarake, pritje solemne në formës ushtarake. A mund të themi që faji është atyre dhe jo Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? Jo, nuk mund të themi, sepse ai e pranoi këtë pritje. Ai nuk e dinte se si do e prisnin, por kur e pranoi, që do thotë e miratoi, dhe kur e miratoi, do thotë jam dakord me këtë pritje. Po pse? Sepse ata vetë i kishin dhënë besën Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, që do ta mbronin. Do ta strehonin. Pra tregojnë lloj sigurie. Do ta ndihmonin. Që këtu je i sigurt, ti je mbrojtur nga ushtria. Ato të kishin dy mesazhe me këtë. Mesazhi i parë, ti je Muhammed, je duke ardhur në një vend të sigurt dhe një vend të garantuar. Domethënë, tani rri i qetë dhe pamja jonë ushtarake tregon që domethënë ti do të jesh i sigurt, ndryshe nga çishe në Mekë. Mesazhi i dytë është që ta marrin vesh të gjithë jo arabët dhe jo muslimanët dhe fshinjët që janë, domethënë, në rreth Medinës dhe rreth Gadishut në të njëjtën kohë, që ky njeri i cili tashmë ka ardhur në Medinë, ne do ta mbrojmë atë dhe do ta ndihmojmë atë ashtu sikur ndihmojmë dhe mbrojmë familjet tona dhe vetvetet tona. Pra, në të njëjtën kohë që dhe një mesazh, domethënë, për banorët e Mekës, për Qureshët. Shiko, ky njeri ka qenë i përndjekur tek ju, por nuk është më i përndjekur tek ne. Ky njeri domethën ka qenë i përsekutuar te ju, por jo tek ne. Mos t'ju shkojë në mend që përsekutimi dhe ndjekjet do të vazhdojnë përderisa ai ka ardhur tek ne. Të gjitha këto ishin mesazhe që banorët e Medinës, ensarët, ja dhanë me fjalë e çon të tjerë. Edhe ensarët janë quajtur të tillë sepse vjen nga fjala me fjalë nasr, thotë triumfues, e kanë ndihmuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe morën këtë lloj emërtimi, sepse ato nuk kanë pas këtë. Muhaxhirët të shprëngulërit dhe ensarët ndihmosit. Prandaj edhe quhet muhaxhir dhe ensar. Por cilat ishin veprimet e para? Çka ndërmori profeti alaihi wasallam kur shkoi në Medinë në një terren të re, në një tokë të re? Cilat ishin, si thua, ngjarjet më kryesore që ndodhi të para? Faktikisht i ka ndodhur disa ndodhi, sepse aty do të fillonte me fjalë formimi i shtetit islam. Dhe formimi i shtetit islam, i fjalë do bëhet fjalë për politika dhe nuk është thjesht 1 2 3 4 politika. Por fillimi i këtyre politikave dhe fillimi i startimi i formimit të shtetit islam përbën me fjalë fillon me dy ngjarje kryesore, me dy vepra kryesore. Ato janë ndërtimi i xhamis dhe vëllazërimi i muslimanëve. Këto dy veprime kanë qenë veprimet e para. Ndërtimi i xhamis simbolizonte ndërtimin e institucionit. Mirë, po pse xhami dhe jo institucion tjetër? Thjesht nga fukarallëku që momentin ishin varfër apo për diçka tjetër? Jo, nuk ishte vetëm fukarallëku. Sa ta mund të ndërtonin, siç ndërtonin një shtëpi, për shembull, mund ndërtonin xhamin dhe një shtëpi tjetër, por jo për të banuar për institucion, për shembull, për 1 2 4 5 institucione. Por institucioni kryesor për muslimanin është institucioni shpirtëror. Dhe në varësi të këtij institucioni shpirtëror do të ngriten të gjitha institucionet e tjera, ashtu sikur shikojmë në perandoritë të ndryshme islame, që kur formonin një qytet të ri, në mesin e qytetit do të ishte xhamia. Edhe përbri xhamis pasaj do të fillonin ato, jo fura e bukës, jo ato ndihmat sociale kështu me radhë, shtëpiet rreth rrotull formonte një lagje. Pra zhvillimi urban fillon nga xhamia, rreth sa vërtetet gjithjeta sociale. Institucioni shpirtëror fillimisht që në varësi të këtij do të vijonin rreth institucionet e tjera. Edhe ky ishte, do të thonë, që formimi i një shteti ka një sistem shpirtëror
shpirtëror dhe material në të njëjtën kohë. Pra nuk është vetëm një sistem material që do të thotë mesazh për të gjithë njerëzit. Ne nuk performojmë një shtet që kur të bëhemi të fuqishëm, të shvasim dhe të shfrytëzojmë popujt e tjerë. Jo, nëse ne bëhemi të fuqishëm, thjesht kalojmë nga një vend në një vend tjetër, ky është mesazhi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për t'i dhënë atyre dritë, për t'i dhënë atyre udhëzim, për t'i dhënë atyre mirëqenie. Madje mesazhi ishte akoma më i madh, që do të thotë dhe ju o krishterë dhe ju o hebrej, që për momentin jeni më pak të fuqishëm se ne, dhe ne jemi më të fuqishëm se ju, ne nuk jemi këtu për t'ju luftu juve, nuk jemi këtu për t'ju zhdukur juve, përkundrazi, ju pranonin juridiksionin e këtij shteti dhe do të jeni në mbrojtjen e shtetit, e Muhamedit, e sahabëve të tij, administratës e institucioneve islame, do të jeni në mbrojtjen e këtyre institucioneve, nga këto institucione, domethënë, ashtu sikur mbrohen vetë muslimanët. Këtë nuk e ka bërë kush prej pranërive. Pranëritë ndryshme kur futeshin, domethënë, mund të merreshin disa prej atij populli në mënyrë që të bashkëpunonin me fjalë, shumica e atyre pasaj ose do ishin sklavë, ose do ishin robër, ose do të zhvateshin, ose do ishin shërbëtor e kështu me radhë. Jo, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i fuste në mbrojtjen e tij, ashtu sikur filluan politikat më vonë dhe lagjet që ishin të banuara me hebrej ishin në mbrojtje me fjalë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra ishin në fillimisht filloi marrveshja për shembull që Medina të mbrohesh nga të dyja palët, edhe nga muslimanët edhe nga hebrejt. Ço do të thotë? Po bëhet fjalë për një jetë që e cila ka marrveshje me jo muslimanët dhe nuk ka dhunë. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra formimi i shtetit islam tregon komunikim, tregon bashkëjetesë, tregon bashkëpunim, tregon domethënë një jetë e cila të fut në mbrojtjen e vet dhe jo në dhunë sikur akuzohen në fel muslimanët. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me ndërtimin e institucioneve shpirtërore jep plot mesazhe të tjera. Ama si do të bëhet ky institucion? Vjen veprimi i tjetër që patjetër institucionet e Allahut xhelel xhelalu, po bëhet fjalë institucionet e fesë islame, do të mbahen nëpërmjet vëllazërimit. Nëse nuk puqen zemrat, nëse nuk bashkohen në zemrat, nëse nuk bashkohen ndërgjegja, nëse nuk bashkohet vetë dijesimi i njerëzve, ky institucion mund të mahet sot, por nuk mahet dot nesër. Mund të mahet nëpërmjet forcës, por nuk mahet nëpërmjet ndërgjegjes. Nëpërmjet forcës dhe ligjit ti për shembull pengon disa njerëz që mos të vjedhin, mos të kenë probleme, por jo të gjithë njerëzit. Ndërgjegja është ajo që i e bën një shtet me fjalë të vet mbahet pa asnjë lloj problemi. Dhe vëllazërimi i muslimanëve ishte që i kësaj forme, domethënë që ata të vëllazërohen. Por ju po thonin për që profeti Elisrem i vëllazëroi ata. Në ç'kuptim, domethënë edhe muhaxhirët vëllazër ishin dhe ansar vëllazër ishin. Në ç'kuptim i vëllazëroi? A ka diçka shtesë, diçka ekstra? Është vërtet kur Allahu i madhërisëm thotë: "Innamal mu'minuna ikhwa." Vërtet besimtarët janë vëllezër. Atëherë, e drejtë është pyetja, domethënë çfarë vëllazërimi? Është vëllazërim krejt tjetër. Normal që muslimani është vëllai i muslimanit. Por vëllazërimi i fillimit ka qenë ndryshe, që do të thotë, do të konsideroheshin sikur të ishin të gjithë nga një familje. Nëse do të vdiste njëri prej këtyre dyve, tjetri trashëgonte pasurinë e këtij, si të ishin dy vëllezër nga një nënë dhe një babë. Domethënë trashëgonin atë pasurinë me njëri tjetrin. Kjo bëhej që mos mendoje për shkak se ky është vllai im, po unë të shikoj veten time, pastaj vllain tim. Jo do të shikosh atë sikur vetë veten tënde dhe kjo u bë vetëm që të forcohej pozita muslimanëve. Edhe muhaxhirëve që ishin, domethënë, të ngrata dhe të varfër dhe të përsekutuar, shumica atyre, të themi, jo vetëm kjo, por edhe institucioni islam të forcohej, feja islame të forcohej dhe kjo fillon nga ndërgjegja dhe vetdijesimi i kësaj lloj forme, i kësaj lloj forme vëllazërimi. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që është një vëllazërim si të jesh brenda një familje. Dhe kjo nuk ka vazhduar gjatë, ka vazhduar deri në luftën e Bedrit, sepse në luftën e Bedrit në vitin e 2 të Hijretit, kur muslimanët për herë të parë që nuk mendohej në një luftë lokale ta quash më fjal, të triumfonin kundër Qurayshëve, që deri para 2 vjetëve ishin përsekutuar me të gjitha format prej tyre, nuk e mendonte kush të, atëherë do thotë që muslimanët tashmë janë të fortë. Edhe nuk ka vazhduar më ky lloj vëllazërimi, por ishte vëllazërimi i përgjithshëm që quhet. Pra ky ishte vëllazërimi ekstra, kurse ky tjetri është vëllazërimi i përgjithshëm që vazhdoi dhe mas luftës së Bedrit. Mirosh, ne për shkak të minutazhit do duhet që ta mbyllim takimin e sotëm për të shpresuar se do kemi të njëjtën temë javën e ardhshme dhe do të njihemi më nga afër me episode të tjera dhe ngjarje që kanë ndodhur në muajin e tretë Rabiul Ewel. Zoti ju shpëlbej. Amin edhe juve, Zoti ju shpëlbej. Dërë miq, ashtu siç dhe ju e dëgjuat, Hoxha foli gjëra gjatë, nëse do të themi kështu, mbi Hijretin, momentin më të rëndësishëm islam ku ne duhet të fokusohemi dhe vazhdimisht nxjerrim mësime, të cilat na vlejnë dhe na vyen edhe në ditët e sotme.
duke lutur Zotin që ka qenë një emision i dobishëm për gjithë ju, ju le takim javën e ardhshme deri atëherë. Selam aleikum, kalofshi sa mirë. Oh.